who the people support. Po pras që kryeministër do të jetë Kadri Veseli, por për këtë ti kemi zgjedhur të dielën dhe të shohim këndë voton populli. And that's you know that's what's so important. Njerëzit në krejt botën janë të lodhur nga politikanët që thonë një gjë dhe bëjnë diçka tjetër. Kjo e bën unik Donald Trumpin dhe besoj edhe Kadri Veselin në mënyrën e tij.